që dekoratën bëni gati ceremoni këtu, ai dash të vi, dash mos vi. Sepse bile dy dekorata i takojnë edhe si kryeministër, edhe si ministër jashtë. Po. Tjetër. A, përsa i takon, a zotit Basha nuk i hap dekorat, se i ka braktisur institucionet. Tjetër. Ka gjithë tjetër. As Monikës se i ka dhëmbesën lullit, kështu që jemi në rregull.